Një trajnim multidisiplinar për kujdesin shëndetësor të pacientit dhe situatat emergjente u organizua në Tiranë dhe Elbasan në ndrejtimin e Radio 7 dhe urdhërit të infermierit të Shqipërisë. Trajnimi nisi fillimisht në Elbasan në bashkëpunim edhe me kishën Bethel në këtë qytet. Etna Kigen, infermiere licencuar, master i shkencave në infermieri, e cila ishte edhe drejtuese folse e këtij trajnimi, tregoi se pse zgjodhi të vini në Shqipëri. This is my third time here in Albania and ky është udhtimi im i tretë në Shqipëri. Kam ndjerë fort në zemër për këtë vend, së pari për shkak të varfërisë krahasuar me vendet e tjera evropiane. Unë jam nga Irlanda dhe jam rritur në një vend të varfër dhe mund të shikoj se çfarë mund të bëjmë për të cilë një ndryshim në këtë vend. Në këtë trajnim u dhanë leksione të vlefshme, mjekësore me pyetje dhe përgjigje nga një staf profesionisti krishter me eksperiencë, pjesë organizatës Healthcare Christians Fellowship nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Medical training and nursing is especially important because trajnimi i stafit mjekësor dhe infermierëve është shumë i rëndësishëm sepse është i nevojshëm për të kujdesur për njerëz të tjerë. Që nga dhënia e dorës apo te vendosja e një fashëje, ky trajnim është i nevojshëm për të ndihmuar ata që kanë nevojë. Pa pasur një trajnim nuk di se çfarë duhet të bësh. Prandaj njerëz të specializuar marrin këtë trajnim për infermier për të qenë të trajnuar për çfarëdo lloj problemi. Madje edhe për të ndihmuar dikë duke shpëtuar jetën. The training is needed to like again I say to help that person. Ky trajnim e theksoi sërish që do të ndihmoj qoftë për të parandaluar sëmundjet apo diçka të tillë. Po më e rëndësishme është për të shpëtuar jetën dhe që të jetojnë sa më gjatë të jetë mundur. Ne gjithashtu mund të edukojmë pacientët tanë. Kur ne jemi të trajnuar, kemi mësuar gjëra të cilat mund t'u mësojmë gjithashtu edhe pacientëve tanë. Mënyra e dur e ushqyerjes, ndërrimi i fashave, përdorimi i patericave. Pra, ne kemi mësuar shumë në trajnimet tona dhe këto gjëra mund t'u mësojmë edhe pacientëve tanë. Ky është një nga trajnimet më të rëndësishëm që ne kemi bërë, sepse nuk flasim vetëm për një edukim në vazhdim të mirëfillt, vetëm për një patologji, por kemi përfshirë gjatë 2 ditëve edhe trajnim në sallë, në punë në grupe, por gjithashtu edhe të praktikuarit në manekin. Është një rizik kjo që po e përdorim për herë të dytë ose të tretë. Nga ky trajnim në dy rrethet, përfitua një uri të reja dhe praktike mbi 70 infermierë nga qendrat shëndetësore, Spitali Rajonal Elbasan dhe ai i Tiranës. Ne rrisim një uri tona dhe rritemi profesionalisht për të shërbyer pacientëve tanë. Ky takim, sidomos, mua më bëri përshtypje që ishte një temë shumë interesante për ne. Për shembull, sot në këtë ditë më fjalë hasim shumë vështirësi që edhe njerëzit nuk mund të na shprehin ne. Kështu që ne me fjalë duhet që ti të bashkëpunojmë, që ne këto që ti bindim, sepse këto as nuk shkojnë në një vizitë, as nuk shkojnë për shumë të marrë një mjekim, sepse e kanë atë mentalitetin që, okej, me fjalë kanë si, me fjalë nuk dua unë që të jem për shumë i sëmur mendor, po kjo është një diçka që vlen, një diçka që ne mund t'ja ndihmojmë, mund t'ja sugjerojmë, kemi specialisti, kemi e kuj familjes. Trajnimet janë shumë të vlefshme, sidomos ky trajnim, të cilin ne kemi mësuar shumë. Temat kryesore ishin vetvrasja, që është një temë e cila është faqur shumë sidomos kohët e fundit, shëndeti mendor, i cili edhe ky kemi pas shumë probleme kohët e fundit, sidomos edhe nga moshat e reja në 25 vjeç edhe mbi 25 vjeç. Dhe më e rëndësishme, tema më e rëndësishme për mua është dializa, e cila ne të paktën unë mësova shumë ç'ishte dializa, llojet e dializës, trajtimi si merresh, dieta e cila ishte shumë e rëndësishme dhe është shumë e rëndësishme për këta pacient. Trajnimi me trajnuesit amerikan ishte shumë i vlefshëm për ne, duke qenë se shkëmbyem ide dhe risi të reja nga vendi i tyre. Gjithashtu ishte shumë e rëndësishme mesazhet që morëm nga ato si nga ana personale si infermier dhe nga ana profesionale në lidhje me pacientët dhe rrisim njohuritë tona nga ana profesionale në fushën e shëndetësisë. Disa nga temat e trajnimit ishin shëndeti mendor, Alzheimeri, ishemia, insuficienca renale dhe dializa, dhënia e ndihmës së parë e të tjerë.
Lerina Duka, presidente e urdhërit të infirmierit të Shqipërisë, i quan trajnime të tilla të domosdoshme. Bashkëpunimi me skuadrën amerikane është jashtëzakonshëm. Se do të thoja jashtëzakonshëm? Sepse ato sjellin risit më të fundit, sjellin risit të cilat vijnë nga studime, risit që sillen nga grupe të ndryshme artikujsh. Nuk vjen vetëm një dokument i cili është i bazuar në X apo Y, por është i bazuar në studime të mirëfillta, të cilët ndikojnë pozitivisht jo vetëm në formimin e infermierëve apo të profesionistëve të kujdesit shëndetësor, por ndikojnë pozitivisht totalisht në jetën e qytetarëve. Dhe kjo është risia. Të gjithë infermierët do të pajisen me një certifikat të akredituar në Shqipëri nga Agjencia e Sigurimit të Cilësisë e Kujdesit Shëndetësor dhe Shoqëror. Përshëndetje, unë jam Eni Balliu, me profesion infermiere. Profesioni jonë është gjithkohës në kërkim të njohurive të reja. Trajnimet janë ato që na japin neve mundësi për të rritur si profesionalisht ashtu dhe teorikisht. Kjo që na ndihmon për të shërbyer në të mirë të pacientëve. Sot më lind dëshira për të falendëruar kushto që erdhi sot në këtë trajnim që na bëri të mundur të na japi informacione më të detajuara për fushën tonë mjekësore. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Adelaida Belba, një infermiere sapo licencuar në qytetin e Tiranës. Si një infermiere e re, jam gjithmonë në kërkim të trajnimeve, seminareve të tilla për të plotësuar puzzle-in tim të karrierës. Jam shumë falënderuese dhe mirënjohëse për trajnuesit që erdhën nga Amerika dhe Radio 7. Pasi di agjendat kudo, por është vetëm e prekshme nga mënyra se si ajo transmetohet tek ne. Përshëndetje, jam infermiere në profesion e sapo licencuar, kam vazhduar masterin shkencor në po të njëjtën degë, gjithashtu kam punuar vullnetare në një nga spitalet e Tiranës, kam marr pjesë në trajnimin dy ditor të zhvilluar nga Urdhri i Infermierit të Shqipërisë. Ky trajnim na mundësoi njohjen me tema të rëndësishme siç janë problemet me shëndetin mendor, të cilat prekin masivisht popullatën, dhe për ne si infermierë dhe personel mjekësor është shumë e rëndësishme të kujdesemi për të sëmurët me këto probleme. Gjithashtu, demonstrimi me anë të manekinëve na mundëson dhe na ushtron profesionalisht për të përballur me rreziqe nga më të ndryshmat që mund të hasin njerëzit, dhe ne si infermierë e kemi për detyrë të shpëtojmë ata nga rreziqet që mund të ndodhin. Kjo iniciative Healthcare Christians Fellowship nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës inkurajon dhe mentoron udhëtimet e misioneve mjekësore në përgjithë botën, në më shumë se 120 vende. Trajnime multidisciplinare të tilla janë shumë të nevojshme sepse ato përfshin situatën aktuale ku popullata jonë në popullatën tonë bizotërojnë sëmundjet kronike jo të transmetueshme, problemet të shëndetit mendor, të cilat kërkojnë një personel mjekësor të aftë për t'i përballuar. Kështu që trajnimet të tilla janë të domosdoshme për studentët e infermierisë, për infermierët në të gjitha fushat ku ata punojnë në klinika, poliklinika, në shërbime spitalore apo qendra shëndetësore. I ftojmë të gjithë studentët që sapo janë licencuar, infermierët që punojnë në shërbimet shëndetësore për të marrë pjesë në trajnime të tilla, të cilat adaptojnë dhe rifreskojnë njohuritë e tyre për të ofruar një shërbim shëndetësor sa më efikas. Fitja ime në këtë rast do të ishte që ne të punojmë jo vetëm për të përmbushur 50 kredite të cilët i kemi të detyrueshme me ligj. Ne duhet të fokusohemi kryesisht aty ku e shtrojmë profesionin, pra nëse ti je një infermier që punon në urgjencë, ti duhet të fokusohesh në urgjencë dhe pasaj të marrësh dhe informacionet të tjera. Nëse ti je një mami, ti duhet të punosh kryesisht për të marrë informacionin për profesionin, ambienti ku punon dhe pasaj ti duhet të ndash atë në profesionet e tjera. Nëse ti je një infermier që punon në një qendër shëndetësore, ti duhet punosh kryesisht me sëmundjet bazë që janë të listuara dhe janë të standardizuara nga Ministria e Shëndetësisë dhe pastaj duhet të fokusohesh me patologjitë të tjera për të rritur backgroundin tënd personal. Ndër të tjera, Etna Kigen, infermiere licencuar, master e shkencave në infermieri, vlersoi stafin mjekësor shqiptar. I believe that they've come a long way. Unë besoj që dhe ata që kanë bërë një rrugë të gjatë gjithashtu, sikurse bënim edhe ne në Irlandë. Kur isha e re, më desh të largohesha nga vendi im në mënyrë që të fitoja më shumë para dhe që të kisha një punë, sepse ishte e vështirë të gjeje një punë me pagesë të mirë. Dhe kam kuptuar se nëse i edukojmë njerëzit në këtë vend, ndoshta komuniteti shqiptar apo sistemi politik do të shikojë nevojën për të mbajtur këtu infermierët. Prandaj, nëse ne sillim cilësinë e edukim këtu, mendoj se kjo gjë ka për t'i ndihmuar.
trajnime të tilla nga Healthcare Christians Fellowship, që realizohen në shumë vende të botës. Përveç përfitimeve mjekësore kanë si qëllim bashkëpunimin me njerëzit e ndryshëm, me vullnetin e mirë për të praktikuar kujdes dhe dhemshurie për të përcjell dashurinë e Zotit.